Me paratë akorduara nga Bashkimi Evropian për të mbështetur fermerët dhe bujqësinë, janë ndërtuar edhe sera për ashash dhe hambar për fshehjen e ngarkesave të kokainës që vinin nga porti i Durrësit. Në vitin 2015, kompania e trafikut të kokainës Arbër Cekajn, me pronar trafikantin Arbër Cekajn, ka përfituar $264,000 nga fondet të BE-s përmes Ministrisë së Bujqësisë për ndërtimin e 9 dhomave frigoriferike në Maminas, gjoja për ruajtjen e frutave. Siç rezultoi më vonë, dhomat e ndërtuara me fondet të BE-s për bujqësinë, Arbër Cekajn i përdorte si hambar për kokainën që trafikonte nga vendet e Amerikës Latine përmes portit të Durrësit, kamufluar në kontenierët me banane. Ministria e Bujqësisë deri në vitin 2017 është kontrolluar nga Ilir Meta përmes Edmond Panaritit si ministër, Vojo Bregut si sekretar të përgjithshëm dhe Suela Popa, drejtoreshe e Agjencisë për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural. Kjo e fundit bashkëshorte Evangjel Tahus u propozua më vonë nga Rama bashkë me Rit Van Boden, antare e Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë. Kur i dha paratë Brukselit trafikantit Arbër Cekajn për të ndërtuar hambarin e kokainës, Ministria e Bujqësisë në atë kohë doli me një njoftim për shtyp. Më 4 qershor 2015, grantet e programit i Part Like u dispursuan për SEBI dhe Arbër Cekajn, dy agrobiznese me qendër në Tiranë, të cilët u mbështetën nga ekspertët e CBS-së gjatë procesit të aplikimeve. SEBI, SHPK dhe Arbër Cekajn investuan në 9 dhoma frigoriferike moderne në përputhje me standardet europiane. Granti që përfituan këto kompani mbuloi rreth 50% të vlerës totale të investimit. Këto dhoma të reja frigoriferike do të ndikojnë në rritjen e ndjeshme të fitimeve të klientëve, por gjithashtu do të eliminojnë mbetjet ushqimore, do të mbrojnë mjedisin dhe do t'i ofrojnë klientëve produkte bujqësore të sigurta, thuaj në njoftim. Në muajin shkurt të vitit 2018, policia e shtetit doli në një konferencë për media, ku deklaroi kapjen e një sasie rekord kokainë në Durrës, 613 kg. Oficerët e policisë thanë se droga ishte gjetur mes bananave, të cilët silleshin nga Amerika Latine drejt Shqipërisë. Kompania ishte fshehur pikërisht në dhomat e ndërtuara me paratë bujqësisë. Pas zbulimit të kokainës, Ministria e Bujqësisë ia hoqi meritat vetes, që i kishte dhënë në 2015 për financimin e Arbër Cekajn. Nga prapaskena.